Dy persona në Pensilvani të SBA-s kanë pranuar fajin për shitje ilegale të teknologjisë ndaluar në vendet e lindjes së mesme. Harold Tring ka bërë konspiracion për të shitur pajisje të ndaluara laboratorike në Siri i përfshirë, pajisje që përdoren për të zbuluar armët kimike, kanë thënë prokurorët federal në SBA. Në një rast tjetër, Helmut Oertman ka komplotuar për shitjen e pjesëve të makinave dhe aeroplanëve në Iran. Të gjitha sendet e përfshira në të dyja rastet konsiderohen si mjete me përdorim të dyfisht, edhe për civilët edhe për ushtarakët. Shtetet e Bashkuara kërkojnë që për eksportimin e mallareve të tilla në Siri dhe Iran të sigurohet leja. Ringo përballet me 5 vjet burgim dhe $25,000 gjob, ndërsa Ortman me 10 vjet burgim dhe $250,000 gjob.